Duk gati detyruese deklarata e kryeministrit Rama ditën e sot me gjatë mbledhjes drejtuar krerëve të bankave të dyta në Shqipëri. Duke se nuk ishte vullnet më shumë se sa ishte e pamundur. Ju si e keni lexuar deklaratën e kryeministrit dhe a mundet ne që të kemi rezultate konkrete brënda vitit ashtu siç parashikoi kryeministri Rama? Pikërisht të ndalim fillimisht fjalit ultimatume dhe pasi në vetë vete kjo nuk është e një ka pritur, por është një situatë në nata dhe në vetë si lijet një pjesë e mire në gjërave në sistem financiar ashtu në dhe sistem fiskal dhe një, një moment të caktuar kur gjërat agravohen dhe jo kanë lidhje direkt me sistemi në fjalë, natyrshëm që situata bëhet emergjente dhe kërkojnë të bëra gjëra me nxitim. Dhe problemi më i madh apo kryefjala e problemeve në Shqipëri është pikërisht reformimet me shpejtësi të papjekura dhe të tilla që prekin ato lloj efektesh, ato lloj çasjes që bota në përgjithësi i ka bërë në hapa graduale, në hapatet e gjatë, duke analizuar problemin në detaj, pasi ato që ju përmendët ka po përpara për sa i përket pjesës së digitalizimit të pensionistëve, po e kemi kështu në formë taborike, apo digitalizimit të punojnësve që marrin paga të ulta, apo dhe atyre në zona rurale, pasi këta janë ata që dhe nuk kanë akses në llogari bankare, i bëjmë brenda ditës të tillë që të ketë efekte, por në do problemet janë të lidhura me sigurinë e të dhënave të tyre, me pjesët e mashtrimit kibernetik apo mashtrimit financiar, dhe mbi të gjitha momenti është që siguria kibernetike në Shqipëri në përgjithësi nuk jep atë lloj çasje të tillë që mundet ta marrin në të mirë qenë sigur gjëra të bën në mënyrë të tillë që nuk do të jetë situata problematike. Nga ana tjetër, duhet bëhet një qartë që këtu nuk fitet thjesht për një digitalizim të shërbimeve, por fitet thjesht kalimi nga një ekonomi keshi e cila ndodhet aktualisht si dokument vetëm në strategjinë e avatmetrit të dalëve, ku presupozohet që nga 23-25% e dalëve e qarkullimit monedave kesh në Shqipëri të vejnë në 10% në kryet 4 vitere. Në fakt është një ambicje shumë e madhe dhe nuk besoj se do të kishte gjasa të realizojme të mëtjesh me këtë lojtë aktive sistemin bankar, apo qofte dhe duke vendosur objektiva. Ndërkohë do të teksojnë që sistemin bankar, në temër Bankën Shqipëris, është një institucion i pavarur dhe pjesa ultimatumit nuk ka asë një hapsirë për të qënë e tjilë. Jo. Banka qëndrore tjetë regulatori edhe të mbikëqyrë këtë sistem, si pas asaj që ta krye ministri. Kishtë edhe ta udheq. Ideja është që edhe po e udheq, duhet të tonë, duhet t'i japim që zarejt atë gjështë të tjilë. Cili duhet t'jetë roli i bankës qëndrore? Roli i bankës e Shqipëris është i tilë që të udheqi të gjithë antarët e qeverisë vetë, se Banka e Shqipëris është qeveria e sistemit tonë bankar, e bankave të nivelit të dytë, bankave tregtare. Të udhëheqi ato drejt një ftese apo përthitje më të madhe të popullsisë. Dhe edhe e përmendi me të drejtë zoti Gjokutaj kur foli që neve kemi një popullsi rurale e cila në tërësi nëse e marrim që e kemi 400-500 mijë tashti për shembull me urbanizimin shumë të fortë të popullsisë sonse nuk dimë edhe se sa jemi, por le të themi që jemi 2.8 milionë. Edhe të themi që 600-700.000 janë banorë të popullsisë rurale. Ndër këta të paktën 550.000 janë mbi 18 vjeç. Dhe nga këta 550.000, të jemi të sigurt që 400.000 prej tyre nuk e kanë llogarin bankare. Pavarësisht se fermerët edhe me atë që quhet marrjen e niptit e këto janë pajisur me llogarin bankare. Ama ka shumë drejt zoti Gjekutaj që thotë që një pjesë e mirë e popullsisë sonë rurale është pa llogari bankare. Pastaj ne folëm edhe për pensionistët. Folëm edhe për mendsinë përpara sa të lidheshim që të tre. Mendsinë që duam gjithnjë të jemi të sigurt dhe të kemi një para letër në xhep për të kryer pagesa. Ndërkohë që përmes kartave të debitit apo të kreditit neve këtë mund ta kryejmë, por nganjëherë na ngacmon na lë edhe mendësia. Për mendimin tim, unë nuk e shoh si ultimatum se sa si një apel. Është pasiguria. Po, apel të kryeministrit që shikon nxitoni. Dhe unë do ta përmbledhja për të lënë kohë edhe miku tim edhe të ftuarit tuaj që të nxitohemi, pra të përshpejtojmë, të shpejtojmë pa u nxituar. Sepse nxitimi do të japi ato pasojë negative që përmendi pak Edi përpara. Kështu që kryefjala e ditës është të
përshpejtojmë punën pa u nxituar duke parë të gjitha efektet negative që mund të lërë ky proces i domosdoshëm dhe etik për gjithë ekonominë. Po, ja ta pyesim edhe zotin Gjykutaj. U duk ultimative, sigurisht, deklarata e kryeministrit imponuese, ai tha, duhet të dalim nga zona e komfortit për të arritur objektivat. Pra, u duk sigurisht e neglizhuar në një farë mënyre. Tani, procesi digitalizimit të bankave në tërsi, a sjell sipas jush edhe njësër problematikash, ashtu siç renditi edhe zoti Çoçoli. Një prej tyre është se si do të funksionojë kjo pagesë kur bëhet fjalë për moshat e treta, të cilat jo gjithmonë dhe domosdoshmërisht duhet të jenë të adetuar me teknologjinë e fundit. Cilat janë problematikat që mund sjell ky proces? Në rastin konkret, ndoshta edhe i nxituar. Natyrisht që problematika do të ketë çdo proces apo çdo revolucion digital në vetvete, pasi ky tenton drejt një revolucioni realizimi. Po, a janë të tekalueshme ato apo jo? Por së pari, neve duhet të përmendim ato lloje problematika apo ato lloje komforti që ka pasur edhe qeveria lidhur me detyrat për informalitetin i cili është problemi kryesor i çdo reforme që nis apo i çdo reforme që duhet ta bësh në zbatim. Momenti kur informaliteti ka ngelur një të nivele si 10 vite më përpara, apo dhe 15 vite më përpara, natyrshëm që ngelet të bëj ultimatum shoqëria të arsi qeveris, që sa më shpejt të lutem, na formalizo pas okay, një ekonomi e pa formalizuar, e hedh poshtë apo e minon çdo reformë. Nga ana tjetër do të thosha për sa e përket pjesës së asaj se çfarë duhet të bëj sistemi bankar, natyrisht sistemi në përgjithësi apo sektori privat është shumë i interesuar, por nisur nga përfitueshmëria për të investuar teknologji. Por duke qenë se pjesa e sektorit bankar ka rrisje të mëdha dhe kjo duket në kostot e mëdha që përfitojnë ose që paguajnë qytetarët, natyrshëm që ende nuk është koha pasi përveç infrastrukturës së nevojshme, e cila në vetvete në ato vende që kanë marrë reforma për të bërë një ekonomi pa para, apo ekonomia që tashmë do ta eliminojë dhe pjesën e kartave në një kohë të ardhme, duhet të investohet jo vetëm në infrastrukturën e bankare, por edhe në infrastrukturën e qytetarëve e individëve nëpërmjet pajisjeve teknologjike, nëpërmjet informimit dhe edukimit të gjithë pikave të shërbimit dhe tregtisë. Dhe mos harrojmë që në një Shqipëri e cila 90% të aktivitetit të saj e kam bazuar mbi keshin, pasi është bazuar mbi tregtim me pakicë, qoftë shërbimet, qoftë dhe tregtia, natyrshëm që ngelet shumë për të bërë dhe ndaj duhet një proces i gjatë, gradual dhe i tillë që të jetë në sinkron me gjithë zhvillimet e tjera. Pra, në thënë ndryshe, do të thosha që qeveria do të bëjë detyrat e saj, po, dhe sistemi bankar natyrshëm që do ta shikojë bazuar mbi interesat e tij. E me qenë se jemi tek qeveria dhe detyrat e saj, përveç të kurrjes, le themi, të informalitetit, çfarë përfiton tjetër qeveria me implementimin e këtij projekti, e kësaj reforme dhe të... Po, zotë Gjykutaj. Një ekonomi duhet në përmjet sistemit bankar në përshëm që kontrolohet në mirë ka transparentës më të madhe për cash flow, dhe në këtë kuptim sistem menagjohet dhe sistemi i pagesave në tërësi duke pasur një transparentës dhe një gjurmim më të mirë të evazionit, gjurmim më të mirë të mjedhës parave që të cilat më shkojnë në drejtim të financimit terorizmit dhe instrumenteve të tjera të cilat e dëmtojnë sigurinë e vendit, por nga ka tjetër ajo ndimon edhe më mirë në atë pjesë të qarkullimit të shpejt të transakcione midis operatorëve dhe qytetarëve, dhe natyrshëm në kohë reale përfitojnë ato që çfarë janë lehtësira nga një sistem elektronik digital që ne i kemi në proceset të blerjeve online, me më pak kosto. Por çfarë ndodh në Shqipëri është pjesa që në momentin që Shqipëria ka pasur probleme me fiskalizimin dhe është një proces parashum i ngjashëm, do të themi që ka pasur probleme shumë të softuerëve, të hardwareve, të ndërprerjes energjive, të mos përgjigjes dhe mos reagimit të operatorëve, dhe kalimi në një sistem të tillë në mënyrë pa lënë hapësira të tjera mund të bllokojë një ekonomi të tërë apo mund të bllokojë sistemin e pagesave, dhe natyrshëm që do janë ato raste që duhen analizuar dhe duhen mbështeruese, si dhe shumë raste të tjera. Pra, ka problematika të ndryshme, sistemet kanë problemin e garantimit të sigurisë kibernetike që në Shqipëri kemi parë. Ky duhet të thënë është një nga problemet kryesore. Ne tashmë po flasim për një situatë ku nuk është ekspozuar ende sistemi bankar,
Në momentin që nuk e garantuar një tonë, është e koti të fitën pasaj për digitalizim apo për sisteme që mund të ndihmojnë formalizimin e ekonomisë. Zotë Qoqoli, qeveris, e garantojnë bankat e sistemi dytë sigurin për qytetarët? Sigurisht, sepse ne dim që ka patur sulme kibernetike. Ende kemi. Ende kemi, ma dje fundit ishte e instatit, në Mosgaboj e ditës së sotme, ku është akueruar një pjesë e mire shërbimeve të instatit. Kështu që këto janë gjëra që ndodhin çdo ditë, dhe bankat e deklarojnë atë, shoqata e bankave që është strukturë serioze e bankave të nivelit të dytë, pikërisht këtë thotë që bankat tona përballen gati çdo ditë me këto sulme kibernetike dhe kanë ndërtuar një sistem për shkak të këtyre sulmeve që është një, ajo që quhet mur i lartë kibernetik për të ndaluar pikërisht aksesin dhe depërtimin e këtyre sulmeve dhe dëmtimin e të dhënave dhe llogarive të qytetarëve. Kështu që zoti Gjokuta e thotë shumë mirë që duhet të shmangim edhe të përballemi me këto rreziqe, po unë e kisha ke përfitimin e jashtëzakonshëm që ka qeveria përmes paras jo letër në shërbimet që i jep qytetarëve, sepse ne kemi 95% të shërbimeve qeveritare që ofrohen nëpërmjet internetit. Ndërkohë që përmes postës së tham, ai që kërkon një shërbim nga e-Albania detyrohet pastaj të shkojë në mënyrë fizike. Ka përfitime qeveria, po ka edhe qytetarët. Duke patur përfitime qytetarët nga shërbimet qeveritare, qeveria është më happy, është më e gëzuar njëkohësisht, edhe fiton më shumë pikë tek qytetarët e saj. Prandaj edhe kreu i qeverisë e kërkon me ngulm këtë që të ulet prania e paras letër në qarkullim, sidomos në kanalet bankare, sepse aty është sfida e mirëfillt. Përfitimet e tjera pastaj dihen, krahas transparencës, uljes së informalitetit që i përmendit dhe zoti Gjakute, ne kemi edhe uljen e paras pisët, pra paras të cilë e minon edhe imazhin e ekonomisë sonë. Në të rëndësi do të gjykoja se më tepër se një ultimatum e shoh si një ftesë për të bashkëpunuar më me shpejtësi se sa deri tani. Pra për të larguar ti pozicionin që kryeministri e thot komod, ndoshta për të shkundur një çik një tip osteni pozitiv do ta quaja, më shumë se sa një lloj karshilliku me sistemin bankar që me drejtë thot zoti Gjokutaj është i pavarur banka jonë qendrore. Të lutem vetëm me fjalë, mund të arrim diçka të tillë deri në fund vitit? Do jetë proces shumë i gjatë, ky vit do të jetë vetëm fillimi i një procesi, rrugtimi shumë të gjatë dhe të vështirë. Por më mirë që të dali, si puna e asaj që tham atëherë tsunamit energjetik, në mënyrë që të ndërgjegjësohen qytetarët, se bankat aty janë. Po, ja ta pyes edhe zotin Gjokutaj, do të arrim dot që të kemi hapa konkret rezultate pozitiv deri në fund vitit? Po, gjitha hapa mund të arrijë pasi një aty nga sa u ftuar, por te asaj që mund të kemi materialin në të ardhmë informacion, flitet për detyra që duhet të ishin kryer dhe do të kryen dhe apo janë në proces. Pra, flitet për pregatitja në një terreni për të kaluar në atë që kërkon kryeministri. Na dyshim që procesi është aq i gjatë sa edhe kushdo që të vi, nuk ka nevojë të bënda mandatit të një qeverie me gjithë dëshirën e madhe për të bërë reformat brenda kësaj lloj force politike, por to janë procese që kërkojnë mbi të gjitha një konsensus politik pasi ka reforma në nivel kombëtar. Dhe si të tilla, duhet të shoqërohen krahas edukimit, kulturës gjithë përdorësve, edhe sigurisë kibernetike, se me të drejtë bankat deri më sot mund të jenë të mbrojtura, por ekspozimi në masë të madhe në shumicën e qytetarëve dhe në shumicën e transaksioneve natyrshëm që ekspozon riskun dhe transferon nga qytetari i cili mund të jetë infektuar, dhe bankat e natyrshëm që çfarë do lloj banke në botë nuk kanë ndo të mbrojnë, as më tepër Shqipëria që nuk i ka dhe burimet dhe mjetet aktualisht, pasi to dhe kushtoj, nuk janë disa infrastruktura të tilla që lidhen thjesht me krimin e disa mureve të sigurisë.